Formimi profesional po shihet gjithnjë më shumë si një mundësi më tepër për shtatje kërkesave të tregut të punës për rritjen e punësimit. Edhe interesi i punëkërkuesve për një formim të caktuar profesional ka ardhur gjithnjë në rritje. Në një prononcim për Adrianet, Mihal Kalojeri, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Formimit Profesional Publik në Durrës, shprehet në shifra për të interes në rritje të punëkërkuesve për të marrë një formim profesional. Politikat e qeverisë të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë në lidhje me prioritetet që i dhan për arsimin dhe formimin profesional në Shqipëri, dha frytet e para, se këtu në qendrën tonë të formimit profesional në Durrës, vitin që lam, do më thënë, 2014, në trajnuan rreth 2100 punëkërkues të papunë. Po ta krahasojmë këtë shifër me vitin 2013, që ishte 1500 punëkërkues të papunë, rezulton 600 punëkërkues të papunë më shumë të trajnuar. Dhe nga koordinimet që kemi me Zyrën e Punës, në punët Durrës, janë një numri madhë i këtyre janë punësuar në bizneset në Durrësit edhe të rajonit të qarkut Durrësit. Aktualisht kjo qendër e formimit profesional ofron trajnim teorik dhe praktik në mbi 20 drejtime dhe profesione të ndryshme. Vetëm gjatë vitit 2014, kësaj qendri ju shtuan edhe 3 kabinete të reja profesionale në degët hidraulike, elektrike dhe automekanike. Në përfundim të kursit profesional të kryer në këtë qendër, kursanti pajiset me dëshpinë kualifikimi nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, e cila njihet nga disa shtete të Bashkimit Evropian.